Nata e ndërrimit të viteve shoqërohet gjithmonë me darkën familjare ku anvisat gatuajnë produkte tradicionale. Në Gjirokastër, përveç asortimenteve të tjera, familjet preferojnë të kenë me patjetër në tryez mishin e qingjit dhe ëmbëlsirat. Nuk janë në siç kanë qenë në vitet që kemi lënë mbrapa. Po deri diku dhe ky vit është vit i mbar se ka pasur prodhim. Për arsye se ka pasur produkte qoftë misër, qoftë jonç, kemi pasur dhe kemi pasur qëngja dhe detyrimisht edhe çmimi nuk duhet të ishte i lartë për arsye se ka qenë këto produkte të lira. Gjirokastra ka traditën e qëngjit për vitin e ri. Nuk jemi për shembull si Mizeqea që ka gjelin. Në Gjirokastër qëngji është në tavolinë me domosdoshmëri në çdo tavolinë gjirokastrite. Përdoret qëngj. Kanë qenë shumë, bilet, sidomos kanë patur dhe pritshmëri, kanë dashur produkte të reja, kanë dashur të provojnë një version të ri të produkteve, siç është ajo që ne bëjmë tani këtë vit, është panetonia, është artizanale dhe është me shije pistake dhe çokoladë. Dhe familjes shqiptare nuk mungon asnjëherë baklavaja dhe kadaifi, janë gjithmonë çdo fund vit, por gjithashtu dhe panetonia për ne dhe vasilopita kanë qenë shumë të preferuara. Vitet e fundit ka ardhur në rritje preferenca e familjeve gjirokastrite për të festuar Krishtlindjet dhe vitin e ri në mënyrë tradicionale.